Autoritetet e policisë greke në vijim të masave të marra nga qeveria greke mbi përballimin e situatës së krijuar për shkak të pandemisë COVID-19 kanë njoftuar palën shqiptare për shtyrjen e afatit të bllokimit të pikës së kalimit kufitar Kapshtic deri në datën 03/05/2021. Deri në këtë datë, dalja nga Shqipëria dhe hyrja drejt Greqisë nëpërmjet kësaj pike kalimi vijon të jetë mbyllur, ndërsa dalja nga Greqia dhe hyrja drejt vendit tonë do të jetë lejuar nga ora 06 deri në orën 22 për të gjithë shtetasjet dhe kategoritë e mjeteve.